Për të dashur në zënës, jemi sërishë të bashku në orën e fizikës. Temat mësimore që do të rajtojmë në ditën e sot me janë, avullimi i lëngjeve dhe gazeve dhe ushtrime. Rezultatet e në të në të kompetencave të fushës si pas temës mësimore. Nëse ju do të regojni të vëmëndë shumë sot, ju do të shpjegoni pse avullojnë lëngjet. Do të përshkruani disa përdorime të ftohjes nga avullimi do të shpjegoni kuptimin e nxehtësisë specifike të lëndës. Do të përshkruani faktorët që ndikojnë në vlerën e nxehtësisë së marrë ose të dhënë nga një trup. Gjithashtu, do të përdorni formulën për njësimin e nxehtësisë. Fjalët kyçe që do të hasim në këtë temë simore janë: avullim, shpejtësia mesatare, ftohës me avullim, frigorifer ftohës, shndërimi energjisë, nëzetësia dhe nëzetësia specifike. Thanë që në natyrë një lëndë mund të ndodhet në tri gjëndjet të ndryshme, në gjëndje në gaztë, të lëngët dhe të ngurtë. Se cila prej këtyre gjëndjeve të lëndës ka karakteristikat e saj përsa i takon ndërtimit molekular, lëvizjes e molekulave dhe bashkëve primit midjes tyre. Mirë po një lënd mund të kaloj nga një gjëndje në një tjetër. Le të përkufizojmë së bashku ndryshimet e gjëndjeve të lëndës. Dukuria e kalimit të lëndës nga gjëndja e lëngët në të gast, quhet avullim. Dhe anasjeltas, dukuria e kalimit të lëndës nga gjëndja e gast në të lëngët, quhet kondensim. Dukuria e kalimit të lëndës nga gjëndja e ngurt në të lëngët, quhet shkryrje dhe anasjelta quhet ngurtësim. Dukuria e kalimit të lëndës nga gjëndja e ngurtë në të gast dhe anasjeltas quhet sublimim. Duhet të bëjmë dalimin midis vlimit dhe avullimit. Vlimi është avullimi vrullë shëmi një lëngu me flusta ajri që plase në si përfache, dhe që qlirojnë avuj i ujë. Për të njëjtën lëndë, vlimi dhe kondensimi fillojnë në të njëjtën temperaturë. Por gjithashtu, për të njëjtën lëndë, shkryrja dhe ngurtësimi fillojnë në të njëjtën temperaturë. Lëngjet avullojnë në gjdo temperaturë, por sa më e lartë të jetë temperatura e lëngut, aq më i shpejtë dhe të jetë ritmi i avullimit. Katerësi që përkufizuam, avullimi është dukuria e kalimit të lëndës nga gjëndja e lëngët në gjëndje të gazët. Në Egjiptin e lashtë, njerëzit përdorin dukurin e avullimit për të freskuar shtëpit e tyre. Të Ata varnin rogoz të lagur në dyër të shtëpive, gjithashtu përdorin edhe e rashkatë le të shikojmë së bashku një video që nga tregon më mirë për procesin e avullimit të lëngjeve. Si që thamë, procesi i kalimit të një lënde nga gjëndja e lëngët në të gastë, quhet avullim. Avullimin do të në të gjitha temperaturat nga si përfaqa e lirë e lëngut, prandaj quhet një dukuri si përfaqësore. Molekulat e një lëngu janë në lëvizje të vazhdueshme, por molekulat në sipërfaqe marrin energji kinetike të mjaftueshme nga përplasjet midis tyre, duke mposhtur kështu forcat e bashkëveprimit molekular. Ato largohen në atmosferë, duke bërë të mundur procesin e avullimit. Nëse një pik alkol vendoset në pëlhëmb, ajo zhduket në sekonda dhe po lëmbën e ndjejmë të ftot. Molekulat e lëngut lëvizin me shpejtësit të ndryshme brenda lëngut. Ato kanë një shpejtësi mesatare që varet nga temperatura e lëngut. Në gjdo temperaturë të lëngut, disa molekula lëvizin më nga dalë se shpejtësia mesatare dhe disa të tjera lëvizin më shpejtë se ajo. Molekulat më të shpejta shkëputen nga lëngu, prandaj shpejtësia mesatare e molekulave që mbeten zvëgëlohet. Kështu lëngu ftohet dhe temperatura e tij ulet. Por edhe pasi lëngu ftohet, ka akoma molekula që lëvizin më shpejt se shpejtësia e re mesatare e molekulave të tij. Edhe ato do të shkëputen nga lëngu dhe ai do të ftohet më shumë, duke ftohur në këtë mënyrë edhe dorën tonë. Në verë, kur vrapojm ose qëndrojm për në kohë të gjatë në diell, djersitemi. Kur nxehemi shumë, djersitemi dhe në lëkur formohen buloza djerse që përbëhen kryesisht nga uji. Uji i buluzave merr nxehtësinë e trupit dhe avullon. Në këtë mënyrë ne ndihemi më të freskët, sepse nxehtësia del jashtë të trupit tonë. Vazoja prej balte që shikojmë në figurë ka disa pore të vogla. Uji i hynë për to dhe avullon nga si përfaqa duke ftohur kështu gjithë sistemin. Por cilët janë faktorët që ndikojnë në ritmin e avullimit të trupave? Faktori parë, temperatura e lëngut. Kur temperatura e lëngut rritet, molekulat që lëvizin me energji më të madhe kinetike, arrinë afër sipërfaqes së lirë të lëngut dhe largohen. Kështu, me rritin e temperaturës, rritet edhe rritmi i avullimit të lëngut. Faktori 2. Si përfaqa e lirë e lëngut. Sa me madhe të jetë si përfaqa e lirë e lëngut, aqë me madhe do të jetë numri i molekulave që largohen në një sekund nga ajo. Faktori i tretë, natyra e lëngut. Forca tërheqës të molekulave në lëngje të ndryshme janë të ndryshme. Kështu, ritmi i avullimit në lëngje të ndryshme është i ndryshëm. Forca tërheqëse në benzin janë më të vogla. Prandaj benzina avullon shumë shpejt. Kjo është arsyeja që benzina quhet e pa qëndrueshme. Faktori 4. Natyra e mjedisit rrethues ku ndikon përqindja e lagështirës në atmosferë ose shtypja atmosferike. Sa më e madhe të jetë përqindja e lagështirës në atmosferë, aq më i vogël është ritmi i avullimit. Faktori 5, shpejtësia e erës. Sa më e madhe të jetë shpejtësia e erës, aq më i madh është ritmi i avullimit. Arsyeja është se era që fryn si në sipërfaqen e lëngut merr me vete molekulat që largohen, dhe ka më shumë vënd për molekulat të tjera. Faktori 6. Hapsira e ambientit rrethues Ritmi avullimit është më i mafë në një hapsir më të madhe se sa në një vënd të mbyllur. Në vëndin e mbyllur, molekulat lërguhin nga si e lëngut, por janë të blokuara. Duke qenë se ato bëjnë lëvizjet të qëregullt, disa prej tyre mund të rikthehen në lëngë por në një vënd të hapur, molekulat që largohen nuk kthehen më në lëngë. Përdorimi i efektit të ftohës të avullimit Te frigoriferi, lëngu ftohës me antë të tubave më bëri në brendësi të frigoriferit. Nëzëtësia e ushqimeve që ndodhe më brenda ti transferohet të ftohësi dhe a i avullon. Kjo bën që ushqime të ftohen gjithashtu edhe ajeri i kondicionuar punon në të njëjtën mënyrë. Elefantët hedhin në uj me antë feqës të feqë kësë tyre në trupin e tyre për të freskuar. Dihatja e ndimon qenin të freskohet duke letësuar avullimin e ujt nga gjuha e ti. Shpjegoni si ndikojnë faktorët në avullim, si përfaqa e lire lëngut dy gota me vëllime të njëjta për me si të ndryshme të mbushura me uj janë lënë në përvazin e dritares. Në cilën për tyre, nivelli i uj do të zvogëlohet më shpejt dhe pse. Temperatura e lën kut ose mjedisit. Dy gota me vëllime të njëjta të mbushura me uj, ndodhe njëra në dhomë ku temperatura është 27°C dhe tjetra në salon ku temperatura është 15°C në cilën prej tyre do të ndodhë më shpejt avullimi. Shtypja e ajrit në bilëngun Një kokër ves do të zjej më shpejt në majtë të malit e verest, apo në rëst të ti. Pse? Loj i lëngut Alkoli apo uji avullon më shpejt Letër i kujtoj edhe dhe njëherë së bashku si e përkufizuam energjin termike gjatorve të kaluara. Ne thamë që energia e lovizje së pandërprerë të molekulave dhe e bashkëpërimit midis tyre quhet energji termike e trupit. Duke shfrydzuar skemon e më poshtme, të vlerësojmë në zetësin që ka marrë lëngu. Me që lëngu në enë është vendosur në ngrohës, energia elektrike e ngrohësit transmitohet në enë me antë për cilë shmëris termike, pasi janë të dy trupat të ngurtë. Kjo energji elektrike, si që mësuam në kapitullin e kaluar, njësohet me formullën eja baras, tension shumëzuar me intensitet shumëzuar për kohë, dhe shëndërohet në nëzetësi të marë nga ujë. Sasia e nëzetësis që Sa është sasia e nëzetësis që fif një kilogram ujë kur temperatura e ti rritet me një grad Celsius, ose një kelvin? Eksperimenti të regonë se ujë thith 4200 gjallë nëzetësi. Që është nëzetësia specifike e një lënde? Nëzetësia që merë 1 kg e një lënde për të rritur temperaturën e saj me 1°C quhet nëzetësi specifike a saj lënde. Nëzetësia specifike shënohet me cëtë vogëlë dhe matet me gjaull për kilogram grad Celsius ose gjaull për kilogram Kelvin. Cilët janë faktorët që ndikojnë në vlerën e nëzëtsis që merë një trup? Nga sa pa më lartë, një nga faktorët është loj i lëndës. Si të shikojmë nga përkufizimi i nëzëtsis specifike, dy faktorët e tjerë të përcaktuar janë masa e lëngut, sepse thamë një kilogram e një lënde, dhe ndryshimi i temperaturës sepse thamë me një gradë të Si ndikojnë këta faktorë? Nëzetësia që merë një trup është në përpjestim të drejt me ndryshimin e temperaturës. Kështu, për të rritur temperaturën e ujtë nga 10 gradë celsius në 60 gradë celsius, duhet më te për nëzetësi se sa për të rritur temperaturën e ti nga 10 gradë celsius në 20 gradë celsius. Nzëtësia që merë një trup është në përpjestim të drejt me masën e ti. Për të rritur temperaturën e 3 kg dhe ujë, sigurisht që duhet më te për nzëtësi se sa për të rritur temperaturën e 1 kg ujë. Nga sa tha më lartë, mund të ndjerim një formull për të njësuar nzëtësin që merë një trup gjatë në grohjes. Nzëtësia që është e barabartë me C, shumëzuar M, shumëzuar të 2 minus të një. Ku që është sasia e nëzetësis? C, është nëzetësia specifike, të një është temperatura fillestare, dhe të dy është temperatura përfundimtare. Gjatë të ngrohje së trupit, diferenca e temperaturave të 2 minus të një është pozitive, sepse temperatura përfundimtare është me madhe se temperatura përfundimtare, fillestare më falni kurse gjatë ftojes e trupit, diferenca e temperaturave të 2 minus të një, është negative sepse temperatura përfundimtare është më e vogël se temperatura fillestare. Simbolikisht shkurt, diferencen e temperaturave do të ashkruajmë me delta të. Aterë, kuptojmë që kur nëzëtsia është negative, kjo do të thotë që trupi ka dhe nëzëtsi. Fakti nëse temperaturën e masim në shkallën Celsius apo në shkallën absolute, nuk në ndikon në ndryshimin e nëzetësisë marrë nga trupi, pasi në grad, ato janë të barabarta. Në figurë shikojmë nëzetësit specifike të disa lëndëve. Ato do ju duen për zgjidhje në ushtrimeve të ndryshme. Shembul një, Sa është sasia e nxehtësis që nevojitet për ngrohje në 3 kg plumb nga temperatura 140 në temperaturën 150°C? Si fillim, vendosim të dhënat në tabel dhe më pas kalojmë në zgjidhje. Shkruajmë formulën që ja baras C shumëzuar M shumëzuar delta T. Bëjmë zëvëndësimet e simboleve me numrat për katës dhe nuk harrojmë të kryojmë thjeshtimet e njësive matëse. Shohim që sasia e nëzetsis është 3900 gjaull ose 3900 kilo gjaull. Shiko sa mësove. Formo fjali me grupet e fjallove A, B, C, D. Fjali Abas, ku do nisemi është, në bas të formulës që i ja Abaras C her M her Delta T, mund të nëzjerim për fundimin që, dhe më pas, ju do zgjidhni nga një alternativë për se cilin seksion. A, B, C dhe D. Ushtrimi 2. Një gurin zet me mas 5 kg gjatëftohjes me një grad, pra Delta T i ja Abaras me një grad Celsius, jep nxehtësin 2.1 kJ. Sa është nxehtësia specifike e tij? Ushtrimi 3. Duke përdorur tabelën e nxehtësive specifike, gjej se cila lëndë mori 316.8 kJ për të rritur temperaturën e 3 kg prej saj me 120 K. Ushtrimi 4 një lugë alumini dhe një lugë argjëndi me masat të barabarta dhe temperaturat të njëjta fute në një gotë me ujtë nëzetë. Si është nëzetsia që ato marrin nga ujë dhe ju do zgjithni një nga katër alternativat e më poshtme. Ushtrimi 5. Plotëso fjalit me fjalët që mungojnë. Dhe ushtrimi 6. Plotëso e vërtet apo është e gabuar dhe ju do zgjidhni nëse thënja është e sakt apo e gabuar. Gjithashtu dhe tyrë keni dhe fletën e punës në faqe 34. Duke ju falenderuar për vëmëndjen, unë një uroj punë të mbarë dhe shëndet.